Zonja Zotrimi mbrova, ja ku jemi, si çdo të në procesin sportiv. Dhe ky do jetë nga ato proceset si çdo Alesja Bami, por mos të humbur. Mbrova Alesja. Mbrova Manuel dhe mbrova të gjithëve. Në fakt, sikur të mos i mjaftonin të gjitha këto probleme futbollit, i shtuar edhe vari që është bërë problem ndërkombëtar. Kemi shumë për diskutuar sot, apo jo? Gzim Sinemati me mbrëma. Lady Jupi. Mbrëma. Lorenci Emini. Mbrëma. Kushtrim Smajlaj. Me rikthehet kushtrimis, që unë jona, po jo. Ore, mire, po kuj që një gjithë do komë kushtrim? Se, kush, sa afrot, europiani afrot dhe kushtrimi, nuk e di pse. A dhe ka të me pranverën, apo? Me pranverën. Ta ke munguar? Pa, edhe ju me kemi munguar. Kështu që tani je këtu, mos na ushduk, mos e kemi shumë hallë mes me diskutu me ty. Tjetër. Artan Hoxha, mi mbroma. Nga Kronika e Zez, direkt në procesi sportiv, këtë herë për probleme ndërkombëtare. Jo vetëm kombëtare. Më, ajo Kronika e Zez ka filluar, është bërë gri dhe është shpërndarë. Më. Ka qenë vetëm në një vënd të fare të vogël, do të thotë, ngushtë si njollë e vogël, tani është përndar gjithandaj është bërë gri, ke pasur ku përzihet me. Sa herë vjen ditën këtu, Kosta gëzohet pa mas, unë do të pyes tani pse ai ka një kënaqësi të madhe kur jeni prezant. Kosta, mi mbroma. Unë për tonin, po thras tonin për konfidencën, unë kam gëzohet një respekt edhe si një respekt shumë madhe si njëri, po edhe si gazetar që është brillant on top, domethënë. Po pse ai është kundra ti shoku tat që je edhe kritik i madh në mendoj mos të ja kritik un kam respekt për tonin pastaj nuk thash që s'do ta konvertoj avash avash do ta kontestosh do ta kontestosh do e konvertoj do e konvertosh do e konvertoj a do bësh që tani të vi këty do e konvertosh seriozisht jo do vike ajo do të bëj bravo Kosta do ta bash sa gjasa ka Kosta ka drejt do ta bashkëpunojmë apo zitëm po ka i pigment aty që nuk laj me bashko duhet të bëhet nga i zit bëhet gri ai që të bashkohen s'ke çaj po Elë për pastaj. Nëse lartë është e imbo. Nata është e gjatë, tajnë e kemë gjithë datën sot, e ka të lapë të vime ne, kështu që jemi. Nuk mund këtë proces pa një tjetër kompetishën një rëcishëm si shaj miseve. Frontina Gashi! Mirë se vjen, rato. Ka jetë për tej futbolit. Raul Sabliqi! Rjetë! Ngrituar si për? Zbriti qik, zbrit me duar lartë. Et, hajde këtu. Asi se më pose gjatë jeti. Hajde këtu. Fera me gjatë e një zonë e shqiptare Lesja Bami. Qovim se si rini bashkë. Afro, si. Qik, rini afro, afro. Kjo ishte shumë për. Shumë afro i duar, shumë afro. Shumë afro, shumë afro. Sa blish. Kjo është të shumë. Qkemi? Mirë. Qëtë volleyballi? Mirë. Gzim, jebi koment, se qefi malë, vetë këtë thëmë. Manush merë shumë e futbolin, Jaku Shrasti, volibullisi Partizanit, 20 vjeç, nga shi Jaku, me origin boshnjake, dhe përqejo shumë kjo. 2-5. 2-5 i gjatë. Uroj që të bëhet si Shabanuka. Do kishe qefti të bëhet si Shabani? Dhe gjo, kjo ka dy gjërat bukra që më përqenë mu. Pare se unë një thash, Shabanukën e përmëndat farin, po më përqejo dhe emri vetë që ja ka vënë gjyshja. E di, ky Raul, prej cilit Raul është? Gjysh. Gonzales Blanco, rato, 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 rato. O Banush, kur e pas, kur e erdi që parë, mos për burë dhe ti gjatë i thashtë, është për këtë zarar Shqipëris për ju gjatë dhe i vinë mërë burë. Kosta, qaj më nga procesi sportiv? Qaj më nga procesi? Një gjatë. Po si ka mundësi që ti asë njerë se meriton rogën? A do kishte kuptim procesi pa kë? Pa Gabrielën më burë. Po thuaj pra! Gabriela i mungon. Gabriela Rapi! Si e Gabri? Shumë mirë, si e. Qoftë më rëzitur. Po se Kosta më dha lafin që do më merte, po së më mori. Dhe gjatë ti mos është qetëso për Tiranën, se Tirana kthehet gjithmonë, deri në fund kampionatit ka kohë, se të qoftë si këto një qikë pesmatuar. E, po të shimë. Dhe faj i gjithë i këti pesmativi është aji që kemi lidhje Skype direkt nga Shkodra. Bekim Balaj, mi broma Balaj! Mi broma, përshëndetje, përshëndetje gjithë. Si ke qënë Bekim? Mirë, falenderit. Ke mërzitur Gabrielën?
ke gëzuar Alesjen. Si do sidheshe mi disë tyre dy zjarëve, li t'i qërë? Nuk besoj se ka mërzit e se unë. I përshtes të dyja. Letrin të ka jo. A që i dorëgjit e madhe për Bekim Bale, se që realisht ka argjuar pa ko, po shkëtyr vlasnia. E nisim bashkë me këto suksesin ndaj Tiranës Balaj dhe një kënaqësi e madhe për ju, po dhe një kënaqësi e madhe për gjithë ne për këtë rikthim të vllaznisë. Sigurisht, ishim për ndeshjes me Tiranën, mund të them nga një formë mirë, rezultate të vazhdueshme, të mira që kena bërë dhe paraqitje. Mund të them se ishte një organizim kuadrin e një feste në shkodër, ndoshta që e kishim ndoshta pak me sikletë se në shkodron dhe kena pas nga herë kur jemi qunë të fesë shu, ndoshta s'na ka shku rezultati për shtatë me festen, por që këtë herë, me qëtësi dhe me të rritë që kemi të regu në neshët e fundit, arrit me t'ja dali me sukses që të shiojmë le festen dhe në fund gëzojmë zona me një fitore që të gjithë mund të temë. Shfar duke mi parë në fakt që këtë javë në Shkodër, Pëllumba, kuaj, u rikthye kjo Shkodra e dikurshme. Si ka mundësi që po ecën ka i shumë për para kjo ekip? Edhe keni ndryshuar, go gjallet themi, si keni ndryshuar? Sigurisht, më them që rezultatet kryojnë rrisin, besimin në skuadër, kryojnë atë sigurin, bënë që lojtarët japin më të mirën, më dhe që jemi ekip që kena kërkut për misona neshe mas neshe, e kemi marrë neshet me qëtësi dhe maturi, kështu që rezultatet po vinë, sigurisht nuk mjaftohemi me kaq dhe duhet i marrim me rallë. Për balë kemi një neshe kupin me sjavë që vim pas një rezultate jo të mirë në neshe s'parë dhe duhet bëjmë shdo gjopër të këty. Ne gëzojmë i faktit, Bale, me të vërtet që stadiumi u mbush si kur më përpara. Pyetja ime është kjo, çfarë i mungon ose çfarë duhet këtë parasysh kjo vllazni për të patur këtë vazhdimësi, duke filluar që nga autobuzi bukur në qytet të shoqëruar ashtu siç ka i skuadrës tuaj, tifozët që të jenë gjithmonë këtu nivel, i loja juaj të jetë e kënaqshme. Pra, përveç asaj shpresë fafi që keni ju që mos ty vetë janë qef, që jeni shumë kujdesshëm të radhë. E dëgjova të maturin edhe. Mund të them që tifozët Shqipërinë në tërsi, por ndoshta në Shkodër, më shumë se gjithkohon janë emocional. Mund të them që Shkodra ka pas gjithmonë me 2-3 fitore mbushi stadiumi, pastaj një fitore sikur i largon tifozët, i ftopa. Por që mund të them ecuria dhe qëndrueshmëria në rezultatet që kemi treguar në neshet e fundit ka bërë që realisht kthehet besimi i gjithëve te kjo skuadër dhe Shkodra gjithmonë e gatshme ta mbështesë vllaznin dhe më shumë se në Shkodër vllaznia tifozët e saj e bëjnë më së miri, më thonë. Pra, fitoria e kampionatit nuk është më një iluzion. E mendoni veten për ta fituar këtë kampionat, se përpara një muaji kishit çik këto dyshimet. Si e shikoni në krahasim me skuadrat e tjera? Mendoj që është herët për fort për fitimin e kampionatit. Mund të them që edhe rezultatet që kemi arrit, nuk kemi bazuar te kjo. Nuk është momenti, kalojmë në eufori, duhet i marrim me qetësi ndeshjet dhe sigurisht që kemi dhe duhet përmirësohemi akoma më shumë. Mundësin për kampion e kanë gjithë 4 ekipe që dali në Final Four dhe shpresoj shumë që ato ndeshjet Final Fourit në gjënë në momentin tonë më të mirë dhe t'jarim me sukses. Bekim, edhe diçka tjetër të lutem, se kampionati parë që zhvillove në Shqipëri patë një lloj vështirësie adaptimi, ma shpjego pak këtë, që ndodhë me lojtarët që kthehen nga kampionate tjera, pse ka një përshtatje të vështirë me kampionatin shqiptar në këto rikthimet e juaja? Ka në një diçka, si shpjegojnë? Ka momente që nuk përshtatesh, për gjithsesi në çdo kampionat, ndoshta në çdo ekip që ndron, çdo lojtar i duhet ajo koha vet, por që ndoshta nuk do ta quaja përshtatje, por ka momente që gjërat nuk funksionojnë, gjërat nuk ecin dhe duhet të punoj akoma më shumë për ta kthyer, për ta ndryshuar situatën. Së qoftë, Balaj ke tani 15 gola këtë edicion, që nuk janë pak. Ti mendon që ndoshta Silvinho hedh një sy edhe nga kamet e shqiptarë për radhin e golave? Dëshirë do kishe, gjithë do kishe. Silvi, kemi fatin që të ranjeri rinë Shqipëri dhe sigurisht që ndje kampionatin shqiptarë. Komtarja po kalon një moment shumë të mirë, sulmi komtarës është imbi ngarkuar me lojtarë që realisht po bëjnë shumë mirë dhe ndoshta fillon të ja konkurenca për sulmi, ndoshta së është momenti. Kanë bërë shumë mirë, kanë bërë paraqitjet ja zakonshme ekipi në këto eliminatore dhe normalisht që besoj që do ketë shumë ndryshime ai ekip që do në përfaqësoj me dinjitet dhe në Europian. Ok, super.
Po ne i kontakt ke pas me Silvinën, ne i telefonat, ne i me stafin, ne i gjëkshu. Edhe underground, ne i gjëkshu. Ja, ne kontakt e kemi, ne jërë takohemi, por ajo mbet në kuadrin e kësaj, si me thonët, misi okay. Dhe sigurisht. Filojmë sa pyta një Gzim Sinematin, dërhyrje kush ka tjera Gzim i pari. Balaj, 15 gola janë, a? 8 nga 11 metrësh, ja? Po, e rëndësishme që janë gola, profesor. Ështu e, nëse më thatë një, një miku im Shkodran, thotë, Balaj ku qëllë nga gjumi, thotë, ku është 11 metrësh. E mati. Jo, Balaj, kishëm në intervjist presidentin e Vllaznis, tek radio pasoja. Edhe, ku filloj pliset të shpigon të shumë arsye gjithë të kthesën e Vllaznis, tha që kthesa ka filluar me kotha, tha, tranjeri ka dorë në vetë, tha, ke ka ardhja drejtori, tha, po arroj dhe një ardhje, dhe që kur ka ardhur presidenti në Shkodër, ndryshoj rezultatet. Ka qënë mbarësi, që kur arë presidenti Duga, të kujtohet, kur prezentojë drejtorin? Saksohet cili presidenti? Sigurisht që ardhja presidenti Duga ka qënë nështëta me një mision që është realisht i domosdoshëm në Shkodër, mund të them. Është një projekt që Shkodra ka shumë të nevojshme, atë të fushave, atë të ndërtimit të infrastrukturës, dhe menoj që federata është gjinë afër Vllaznis dhe afër Shkodrës, si që po bënë, mund të them tërsi në futbolin shqiptar, mund të them që Vllaznia nuk lidhe ndoshta shumë me faktin e ardhjes presidentit, presidenti i vizitonte gjithë ekipet, apo gjithë qytetet në Shqipëri, por që Vllaznia po bënë mirë se realisht ka forcë për të bënë mirë. E dikush është e mirë, Balaj, mjafton mos keni punë me arbitrat, po ishte i ngrohur që me arbitrat si ke kundërshtar, pasaj mendja është top për të fituar ndeshje për të dalë sipër. Kështu që është plus i madh për Vllaznin këtë vit. Këtë plus e kanë pas dhe kampion të tjerë vitet përpara. Që është nga sjellja e arbitrave ne kuptonim fundin e kampionatit. Kanë dhe ka kryetarin e bashkisë tani që është bërë kryetari i bashkisë ka një gjë, kryetari i bashkisë po delaj shpesh, sa më tha njëri s'po merret vesh kush është trajneri tha tani. Është kryetari i bashkisë apo këtë se po. Ma tash jo ai është. Po tani kryetari i bashkisë. A ka dalë Rion Vedia ja. Futet në përndeshje këneve ke Tirana kur doli kampion? Po ai Vedia ka katër skuadra ku futet përpara. Po pritet do t'ja lësh suksesin Vllaznis. Do t'ja janë trashëgimtar Vllaznis famshme. Le të jetë futbolli natyral, të jetë fitore Vllaznis, mos përzihet shumë politika. Se pasaj njerëzit do thonë që është edhe triumf politik, triumf Vllaznis. Hajt mos ta marrim sysh. Balaj, kemi pyetje tjera? Mendoj se Ta Noxha i sekond Balaj, se tani vjen radhë për mall, por kur vjen atë është ky. Balaj je urime për formën që ke paraqitur këtë vit, sepse e ke marrë përpara dhe edhe pjesën tjetër të skuadrës. Së dyti, a duket një element pozitiv fakti që 25% të golave që ka shënuar gjithsej Vllaznia kanë ardhur nga 11 metrëshi? Kam kohë që se mbaj mend një lloj se them unë kaq dashamirësie të arbitrave ndaj Vllaznis. Unë dua që të dini kampion, në me thëmë drejtën. E di që kundështari së një. Në është ta numëri lartë i penaltive në tërsi, mund të themë është rritë me ardhin e varë. Pasi kontaktet që më parë në është ta nuk për arbitrin në moment nuk jep të atë sensin e penaltis, kure shefën në pamje filmike dhe nga delësume ta kryojnë për shtypin e një penalti e. Kështu që nuk e di, shpresoj të kemi sa më shumë penalti, shpresoj të kam bërë 8, shpresoj të bëj 20 nga penalti, pse jo? Pjesë lojës. Janë gola që në fund kthehen në pikë dhe për skuadrën për objektiva që kemi. Është pjesë lojës. Kushtrim të dyta. Ha, fal. Mua nuk më shqetëson shumë ky fakti që evidentoi Gzimi, që ata aty vinë këta politikanët lokal, shumë mirë që vinë. A kanë sjellë ndonjë preventiv, domethënë, keni ndjerë ju prezencën e tyre edhe nga ana financiare se kështu me bandën frymore të qytetit në rregull jeni, por se erdhi banda ju Vllaznia ka pasi më vuvuzë. Vllaznia është klub privat e ka mbyllur historinë në bankë. Tani ka jo, ka dhe i lidhet. Sepse gjithmonë kur autoritetet lokale duan të të mbështesin, ku të mbështesin? Atë infrastruktura. Marrveshje me presidentin, futbollisti vet nuk e ndjen. Bashkia e Shkodrës ka qenë shumë e lidhë me klubin. Mes njerëzve që u shkarkuan së fundi në Shkodër nga bashkia, pjesë e mirë kanë qenë të futur në administratën e klubit, në administratën që merre me mbajtje dhe menaxhimin e stadiumit. Është e rëndësishme për karrierën e futbollistit, pse futbollisti e ka rrogën saktë, luaj futboll, ai do gjithë të dashurisë. Ka premje, premje. Premje nga bashkia, po do ketë një premje, po do në kampionatin e bashkisë. Ja, mbajmë si Skënderbeu famshëm si u bë. Nuk e jepte premien kryetari bashkisë.
po e jepni bizneset e tira që negocioni me kryetarin e bashkisë, sepse format për të ndihmuar skuadrën, po them shumë mirë që vend. Puna është që ta ndihmojnë vërtet. Po këto si dim ne, si dim bale këto. Jo, i dini, dini. Si se dini. Bale, a ka një shpërblim poshtë atë kampion, ju ka premtuar gjë kryetari kaq? Por jam i bindur që shpërblimi do jetë shumë i madh, pasi ato lekë janë kursy për 23 vite, kështu që. Ah! Po, po, ka kaluar për çindje. Kushtrim Lore Lorenz? Po, mund të thënë që prezenca e gjithëve në stadium ka qenë në kuadrin e tifozëve, pasi kjo atmosferë dhe kjo ecuri e vllaznisë ka për gjithë dhe ndoshta duhet jeni ju të pranishëm që ta përjetoni këtë emocion që po përjetojnë Shkodër. E vërtet. Moj pak balajnë me pyetjen që i bëri tani për numrin e lartë penaltive. Faktikisht ka marrë penalti Vllaznia, por në qoftë se ne kemi analizuar dhe këtu, vetëm një mbajment që ka qenë dyshim, që e ka fituar vetë bale. Por kjo shpjegohet sepse Vllaznia ka ndryshuar komplet stilin e lojës. Po fute ke zona kundështare, 3 e ka 11 do ashtë një falë, do bashkë. Ma dushë, le ta ndryshoj stilin sa të doj Vllaznia, po nuk e ndryshuan stilin gjyqtarët. Mirë, mirë, ajo po e po ajo. Okej, mirë, pas meni kuraj kota nise. E keni zakon sa vjen një po faqe një mision. Ne kemi pas Vllaznin më vë. Ja ka marr kampionatin me gola, harruti ose çfarë jam. Patjetër dhe e kemi thënë këtu ne apo jo. Kushtrim çati. Ti ke dëgjuar televizor? Po po televizor. Çuçi erdhi ditar për Vllaznin. Çuçi erdhi. Por puna është që neve duhet mësohemi që ti bëjmë gjëra më natyrshëm. Jo me komandë. Dakord, po ne tani duhet të bëjmë. Për Vllaznin. Nëse e favorizojmë. Ej, Brezi futbollistëve para banës. Po favorizuar fare i kanë dhënë atë çka. Shikoj, më fal Eli. Bëj shumë mirë, mos e meriton pasi. Shikoj ku është diferenca. Vllaznis nuk i është dhënë asnjë diçka që nuk e ka merituar, po këtu dhe kur arbitrojnë drejt, thua është merite. Ore, drejtësia është po ju duhet të bëni çdo ndeshje. Shikoj, se dëgjova shumë diçka, se i gjithë gjykuar me ato, ti sikë pa penalti akoma, sikë. Kam parë gjithë. Me një pamë kemi diskutuar. Ne anti gjykojmë të penalti. Kushtim çfarë është për këtë sporti? Me drejtësi, dhe smert tjetër drejtësi do të marr favore, kupton? Kjo është diferenca. Kjo është historia. Po kushtim smajli. Përshëndetje Bekim. Edhe një pyetje tjetër nga kushtimi. Të jesh mirë, thjesht doja të pyesja ku është shef ose ku mendon që ju si ekip duhet fokusohi në ndeshjet e ardhshme që ndoshta ta ngushtoni përsin ndaj ose ta ngushtoni përsi ndaj Egnatjes ose ku ishe vështërsitë juaja ose ku ndoshta jeni keni aspekt më të fortë në lojë. Ku është shef aty dallimin? Ku mendon që duhet fokusohen ata në ndeshjet e ardhshme? Realisht ne duhet të fokusohen atë vetë jam i gjitha, mund të them që këto fitore sigurisht që kanë rrit besimin dhe në këto momente ndoshta një rezultat jo i mirë ndoshta të krijon një situatë jo të favorshme, kështu që po mundona neshe mas neshe ti punojmë dhe ti marrim me kujdes dhe kërkojmë të përmirësohemi akoma më shumë. Kjo është ajo që na ka bërë që të marrim mund të them rezultate ndeshje pas ndeshje. Ah, super. Gabriela, të lutem më një diçka për çunat e Shkodrës, nuk e di si ke pas marrëdhënie ti me këtë Shkodrës. Jo, marrëdhënie shumë mirë kam pas, po jam më mirë. Çfarë karakteristika kanë këta Shkodranët? Po se dia, është vërtet ajo shpreha me kënë Shkodran të anë i banë, apo janë më shtrime. Ja, Bekimi, është vërtet shpreha, thot Gabri? Po Bekimi po do thot se që do thot. Kjo është vërtetume prej vitesh. Po si do më vërtetosh të mua? është vërtetume prej vitesh. Po shkosh në Shkodrë një. Ja, ma vërtetoj Bekimi. Ma vërtetoj që Gabrielis. Bekimi, do të bëj një gest, ishka pele për shumë, bëne i gjë. Kore, këndoj i këm Shkodrane. Jarësh. Kong Shkodrane. Hajde. Se ti mbash atë ajo kujtova. Jena si beçar që jam në Shkodër ndërkohë këto para që na vjen mendesh, ka shku mendja mu te ju. Ti gjeke e vëndin e dur, merë me gola këtë periude, mos me vetë, falenderoj Bekim, por qafojmë nga Tirana, dhe të presim këtu, sa më shpejt. Mirë pafshin sukses. Falenderoj të më pafshin. A që i votit të tyne me shkatrojë fare. Ja qitre që ka beqar. Marim të këshira nga Alesja se është festat 7-8 mars, që di qaka? Po, afrojmë festat e 7 dhe 8 marsit dhe për t'i bërë këto ditë sa më të veçanta për të gjitha vajzat dhe gratë, ju të zgjini pa tjetër Beauty Point, që në fakt, për të përfituar nga ofertat dhe për të bërë zgjedhjen e dhuratës perfekte, është vendi i duhur. Përzili një aromë parfumi elegant nga produktet kozmetike të markave më të njohura ndërkombëtare që mund t'i gjeni në çdo pikë të dyqaneve Beauty Point në Shqipëri, që ndodhen në qendrën tregtare Ring Center, rruga Mine Pezaj, QTU, Durrës, Shkodër dhe Vlorë, kështu që shprehni një falënderim
respektin dhe përkushtimin dhe një dhuratë të mrekullueshme nga dyqanet e Beauty Point në vendin tonë dhe le t'i bëjmë këto festa të paharrueshme vetëm me Beauty Point. Kemi tani renditjen edhe. Rikthehemi pak me analizën me Redin. Kemi renditjen, humbjen e Tiranës, kemi shumë për diskutuar Redi. Na bëj një rezume nga ana jote. Si e ke parë këtë javë? Po, meqense ndeshja më e rëndësishme javës ishte Vllaznia Tirana dhe meqense kishme edhe balin tani, kisha një koment përgjithësi për edhe për çfarë u diskutua. E mbani mend atë Vllaznin e bukur me këtë trajnerin e huaj, domethënë që ishte një ekip që u shkuput me pikë, bënte një futboll shumë të mirë, po pasaj... Po, vjeti para. Po, pasaj... Me Gjermani, me jo me Gjermani. Me Bërdrejsh, po. Tomas Bërdrejsh. Pasaj arritën të kapën e rrugës, do të dhe... Po, kërë fol gjatë për atë vëzdi. Në mos dëpoj, aji ekip pasaj shkoj dhe njësoj me pik dhe në fond. Me gola humbi kampionatin. Dhe me gola e humbi kampionatin. Në qëse mba në mëndë, kështë një diferencë shumë të madhe në loj me ekipin që është tani Vllaznia. Pra një, sidomos fillimisht, do më thënë, në dy fazët e para, bënte një futboll shumë ofensiv, një futboll me shumë lojtarë sulmues që nxitë dy mbrojtësit e krahut përpara. Dhe të gjithë u kënaqën, do të në përgjithësi kur Vllaznia luan mirë, ngre emocione, sepse është një ekip i dashur për gjithë tifozërinë shqiptare, pra nuk është një ekip lokal. Domosish mund të jetë një ekip tjetër në cilën gëzohen, po themi, tifozëria vetëm aty. Domethënë e ka këtë charm Vllaznia, pra kur luan mirë dhe pikërisht kështu ishte ekip. Ky ekip akoma nuk është ai. Ky më shumë ka suport, ka konjunkturë. Pra është që konjunktural si ekip, nuk është se e shperë në fush atë që pikët që ka atje, pa tje që pikët i ka marrë, më fush i ka marrë, po, se nuk është se ja ka dhuruar njëri. Por ajo që kjo Vllazni, dhe më thënë, është më e suportuar dhe më e ngrohur për të shkuar për para, kjo është. Ama në aspekt në lojës dhe në aspektin e cilësisë e skuadrës, në basë jo cilësisë i dividës, e dividit në basë i ka dhe më të mirë se e skuadrë, por atës e qëfar shpre skuadra në fush, është pak largë të i ekipi, dhe prandaj ka një farë për plasje këtu të mendime. Disa... Po mos e favorizojnë që dhe rivalet e aktual Vllaznisë nuk janë nivelin atyre, a se kohë? Edhe ajo është. Sërë se ka një nivel Tirana që të thush. Edhe ajo është, po edhe atër nuk është... Partizani është qikë më mirë dhe Ignatia, po nuk është se ka në një diçka. Atë vit kampionatin ja mori të Uta, më që ishte... Qarë, 15 barazime. Lenë krasime, më vlemë, po për ta... Ishte një ekip që në neve e pa në fund kampionatin, ku ngriti kupën, se duke pa fare se si ishte. Kastikate futbolit që bënë, nuk është wow, po pra, është diçka më se tjerat. Se tani ma kujtoi edhe tani. Me Dinamo për shkakun vuajti shumë Vllaznia. Javën e kaluar. Javën e kaluar nuk është se ishte larg. Pra fitore jo fitore patjetër që janë 3 pikë ja, edhe për merit Dinamos, po asgjë zbollë Vllaznia atë ditë. Po normal. Se pse zbollë, po nuk është kaqë. Edhe Dinamo ka një superiore ndaj. Ka një rritje, po ma bisni ju të gjithë. Po si e mendoni ju Vllaznia Dinamo? Fitoi 3-0 Vllaznia se u çmena tani. Po jo më burr. Dinamo është skuadër fort kampionat. Vllaznia fitoi me merit, po nuk vodhi gjë në ndeshje. Manush, ja arriti ditës që Dinamo. Po se unë pasha ndeshjen me mendje se skuadra e fortë. Po i arriti shpirti për Dinamo. Jo, u rriti Dinamo, rrit, nuk çe keq, a ditë luajti mirë Dinamo. Dinamo luan mirë tani. Prandaj dëgjoj. Manush, ne kur ti Vllaznia, kur ti eksigjent për, do të thon për Vllaznin, Vllaznia karakterizon një lloj futbolli të caktuar. Dhe kur ti do e shikon njëri që shikon 9 fitore rresh, duket 9 fitore rresh ka për Vllaznia, nuk e di sa. Po 11. 2 barazime. Janë 11 ndeshje pa u mundur, ka 2 barazime 9 fitore. 2 barazime dhe 9 fitore në 11 ndeshje të fundit. Ka bërë kandidat e fortë për kampionatin, nëse. Ti shikon këtë. Shikoj herën vonë dytë. Në fush do të shikosh diçka tjetër. Gjithsesi, unë e pash me Tiranë, me gjithë problemet që pati Tirana. Se dhe ke Tirana do doja 3 që ke problemet e Tiranës, po mbaroi Vllaznia. Tirana ka problemet e saj që më shumë janë probleme psikologjike, pas edhe mungesë lojtarë, se në këtë ndeshje dhe në dy ndeshjet e fundit ka pasur edhe mungesë shumë të madhe lojtarë. Po duket që skuadra ka probleme të brendshme atje. Pra dhe ata lojtarë që janë në fush nuk është se japin maksimumin, po themi dhe fusin në këmbët atje ku nuk duhet futur, domethënë. Dhe kjo është shumë e thatë për të bërë analizën asaj se çfarë është skuadra, sepse ndeshje me Vllaznia vërtet e dominoi, po ishte në një moment në cilin Tirana mund të kthej. Bëri golin te 2-1-shi, shumë shpejt psoi skuadra pa ekuilibra, pra duke që do të thonë nuk lojtarët nuk po japin gjithçka atë që duhet japin. Ka situatë delikate, se shikoj është situata e Tiranës. E kemi 35 pikë grupi anë. Dëgjoj. Naçi 30, Teuta 28, Erzeni 26.
Nuk mendoj, nuk mendoj, po promovohet shumë kjo pjesa e Tiranës, po i që po e fuzin këtej për luftën për kadori, ka sa kam djuar dhe në disa herë të tjera, nuk e di se ku e djova. Tirana shumë afër këtej se këtej për lojtarët që ka. Por nuk e di pse duan, se duan ta fuzin këtej dhe ta shtyjn, ta bashkojnë me këtë grupin se i ndaj. Momentin është aty, ke grupin vetë më mirë. Aty ka vajtur vetë. Është Tirana është 2 pikë nga vendi i katërt. Këta e çojnë, të gjithë e çojnë tani që po lufton për kategori. Tirana i ka lojtarët, grupin lojtarëve e ka më të mirë dhe se Vllaznia se që mund të tretë. Ka 4 që sfiton për ne kanë si kamerë edhe se në stol kishte 3 nga 1 në 10. Po kanë ndjekur me shumë më mirë. Edhe për shkak të trajnerit që ishte atje që është pjesë. Pastaj Dinamo po luan, Skënderbeu po luan, pra gati dhe çik më mirë se Tirana këtë kohë, me sa me ai sa kemi parë. Po them pastaj për Zan Vllaznia Ignatia që duat doja thoja këtë që Tirana lojtarët i ka. Problemi është i Tiranës që aty ka disa probleme të brendshme, lojtarët nuk po shprehen, duket që nuk ka kohezion, nuk janë në të njëjtën linjë, pra duket që ka një problem që më shumë është i klubit vet, pra një problem i klubit sesa problemi lojtarës, pse në aspektin teknik nuk mund të thuash që lojtarët e Tiranës nuk bëjnë, të gjithë ata që janë brenda. Jo. Çfarë kjo aleancë që më lesin më për shkakove? Dhe sot fjalë si jeni botë ti. I tha Alesi, Alesi tha s'ka se merr vet fjalën. Po ai thosha angazhoj çiksin. Nuk jam plotësisht me Redin kur thotë që ka probleme të brendshme. Sigurisht baza është aty brenda, por ka dhe të jashtme. Ato zërat që vijnë që e duan këtë Tiranën, është i jashtëm, s'është i brendshëm. Edhe media kur punon për një ka një arsye, kur punon që merr një krah jo të drejtë. Edhe Tirana nuk është në momentin e mirë për të gjykuar drejt. Gjithmonë njerëzit ngjeshen ke problemet e brendshme, zdalin ke të jashtmet. Duke çu Tiranën ne, duke zhytur poshtë, më shkon mendja ke shumë histori Tiranës. E keni parë stadiumin e Tiranës si është bërë tani? Rreth e qark dhe është bërë si gërmall, më keq se çmë Stafa. Për stadiumin Dinamo thu. Ajo është Elena Trojës. Aha. Ajo është Elena Trojës. Me atë duhet lidhur shumë gjëra. Edhe që Tirana nuk e shohim me dishëmërsi përveç gjërave që ka. Ka prekur do bëj stadium aty 20 vjet. A kemi kujtesë edhe kur duri Tirana kampion, e kishim në qendër vëmendjes, po ne e kemi shumë të shkurtër. Disa javë përpara flisnim për Ignatia, nuk flisnim për Vllaznin. Po ne edhe ne vetë ashensori jemi nëpër studio. Edhe i shkojmë mbrapa lojës atyre. Ata kanë qejf që na çojnë njëherë ke kjo, njëherë ke kjo. Ignatia pse nuk fiton themi ne tani? Ka pesë neshja. Ka. Pse nuk fiton? Ka një ngjet. Ne vetë thamë në një skem të keqe, në një kampionat që është i destinuar për ekipet pa motivuara, kishte një ekip që i dha freski kampionatit. Vazhdoi. Pesë neshja pa fituar. Nuk besoj që Redi që teknikisht është i zoti, nuk besoj që tjetë vetëm arsye teknike. Që ajo nuk po gjen rrugën e golit e që Ignatia nuk më i ngjan më vetes vet. Tash u buka i burr kampionati dhe me pik. Se kjo skem nuk e pranonte Aratisjon. Dhe Ignatia iku shumë për emrin që ka, për historinë që ka. Dhe tani ne po gëzojmë Vllaznis, puna është kemi 3-4 ekipe, 5 ekipe në formë. Ne gëzojmë dhe Ignatis, dhe ngjitjes Vllaznis, edhe Tiranës, mos e çojmë andej tash në poshtë për historira të tjera, po në futboll Tirana është këtej dhe nëse Tirana është andej, tregon dhe peshorën e cilësisë futbollit të kampionatit. Po iku Tirana andej. Ta themi që gëzim kështu fare troç. Thuaj se ti pra të mbash. Dëgjoj këtu. Ne i gëzojmë stadiumeve që mbushen. E pesi u mbush stadiumi Shkodër ka lezet shpirt. Po pse kush nuk e do atë Manush? Po kjo më kësaj ti gëzojmë. O Manush, publiku do të duart rrokas. Atisim thoshë njëri. Kaq rasa flasim. Atisim thoshë njëri. Po dim se jo, du them. Po jo, më ketë drejtë ajo, ketë drejtë ajo, po si mbushë stadiumi? Si mbushë stadiumi? Tani në Shkodër kanë mentalitet fitus. Në Shkodër do të fitojnë, kanë uri. Ju bëj 20 vjet pa fituar kampionat. Është fryma pozitive. Ajo është fut fryma tani. Ata më përpara, edhe kur ishin ashtu, i gëzoheshin ciklizmit, i gëzoheshin gjithë sporteve, voleybollit, basketbollit. Kemi sot, kemi sot. Tifozi shkodran ishte polivalent, nuk ishte i ngjecur vetëm me futbollin. E ka ata e tunë sportin zdoj, dhe ajo para kalime e kuaj katë vetëm. Po pse ata më gjithë kam para kalu me bicikleta. Se nuk e mbushëm me Tiranë dhe fazën e parë. E mbushëm, po të puna është ta... A ti kush është Shkodra apo jo? Javë për javë e mbushte. Javë për javë. Po pse se kështë mbushëm? Javë për javë, por ama, tani që ka vëmëndje, vetë Vllaznia po luan më mirë. Ata të tjerët bashkia po luan më mirë. Po dakor. Është viti i Vllaznis për shumë arsye. Ora ku ai ka autobusin më shisë si pasi Madrid aty po. Po hapit tani edhe. Është ngjan kjo situata e mbushjes stadiumit me Moldavin që u mbush stadiumi plot, është ngjan ti? Ja, s'm ngjan. Është ngjan, a? Nuk e ngjan me Vllaznin. Shkodranat nuk i drejtojnë njerëzit. Pastaj e se, o edhe një sekond, edhe Vllaznin, Vllaznia ishte me dy drejtie të papara më. Po ai ishte Vllaznia në fillim se do. Fredi, paska shumë Fred Sako ishte Fredi. Edi. Ore, se Vllaznia 10 deshë ka që ne po flasim. Po ai ishte Vllaznia para që ndroi trajner, po me këta lojtarë është më, se s'ka bërë ndonjë blerje kush e di ç'çfarë. Çka ka ndryshuar te Vllaznia që bëu? Jemi me që morë, me që morë kush? Kujdesi për Vllaznin nga prindrit. Kis po kupton se çfarë më thon.
jemi në çfarë po ndodh me këto ndryshime në strukturat e futbollit? Dije? Çfarë po ndodh strukturave? A mos e kur je në kafe, po si kur dita një shtet. Po unë s'jam në zëdhenë si federatë. Isha ka, desha nga si. Po mirë, a ke marrë vesh ndonjë gjë, ka ndryshuar ndonjë strukturë, ndonjë gjë? Ja, ne, po ke lecuar ti unë. Ajo ka dy diçka dhe do ta shkojmë. Po unë s'jam vesh diçka. Unë duhur për të bërë debit tani, mund ta pyesësh, më mirë se sa mua. Po, unë po se jam gjyq, jam rreth. Unë për vete kam marrë vesh, unë kam marrë vesh që një italian do drejtoj arbitrat. Ktu doja dilja unë. Ti di gjë për këtë? Jo, s'di gjë. Apo tërë që ke pa përgatitur. Kjo është jo, një lajm ka lehtë di para te. Si ishte kjo mënyrë? Ne kemi marrë vesh të dy. Ai italian që do të marrë në fund të rrethon ndryshimet në studio shifon. Një italian do drejtoj arbitrat. Nuk ka kështu, Alese, po mbe që e si është, inshallah. E shpjegoj pra. Një italian do drejtoj strukturën, është po. Po strukturën, strukturën, strukturën. Si çave do ditë drejtimin? Këtë për thon. Alese tha një italian do drejtoj arbitrat. Te struktura isha që fillim me disa arbitrat, pas drejtoi strukturën. O Manush, arbitra do të drejtoj vetë drejtuesin e federatës. Qartë. Ai ka drejtuar, ai do të drejtoj. Tano? Mos u merrni me italianët. Atë. Kjo është mirë, në rregull. Dy fjalë të shkurtë kanë për kampionatin. Kampionati bën interesant sepse Egnatia uli pak marsh. Pesë ndeshjet e fundit ka marr vetëm 4 pikë. Ishte 10 pikë para. Partizani uli marshin. Atëherë Korça ka marr 12 pika, 4 fitore ajo, prandaj shikoj Skënderbeu. Prandaj duke Tirana këtej mbrapa, son gjithë Skënderbeu aty. Kështu që po ta shikosh kampionatin. Kjo formula deri tani ka prodhuar vetëm një gjë. Për fat mirë, prodhoi Vllaznin dhe Vllaznia është e vetme nga ato që mbush stadiumin. Nëse ti e çon Tiranën një radhë në Elbasan, një radhë në Rrogozhin, Dinamon vazhdon ato akoma në internet, edhe UEFA e ka Dinamo Tirana, më lexo Durrës, e lum Durrës, nëse ti besoj të sqaroj dhe. Shikoj, nëse ti e çon kampionatin kështu, atëherë ne mezi presim një si Vllaznia që skuadra e madhe, që mund të cilë tifozët brenda. Pse tani mendon që kjo strukturë ka kjo formula ka prodhuar Vllaznin? Jo, them, kjo formulë vetëm ajo e mirë, prodhoi Vllaznin në këtë moment, sepse e gjeti Vllaznin në një moment kur formulë tjetër do shkonte atje. Jo, erdhi trajneri i ri, erdhi trajneri, që aty Posmanis tani më kam dikur shumë në Maqedoni, është një trajner me eksperiencë, ju bashkuan shumë faktorë, sapo ja tham dhe pikim balat, se mos i përsërisim, dhe ti ku e ke pa herë tjetër Vllaznin, ashtu ti bllokuar shëtitorja, makina policisë përpara, kuajt para, çfarë? Ka futboll kështu vdes kënaqesh. Jo, çfarë është ajo? Ti e krasove Real Madridi del. Ose Reali del shumë me makinë do. Po Real, po pse del Real? Me kuaj del Reali. Pse del para Reali se vihet gjithë planetet në vit drejt del Reali. Dhe Vllazni sa vite ka? Ka qenë 2001-shin që s'ka del kampion kur e ka marr kampionatin. Rej di kam qenë stadium, ma di kam qenë Tarac, me bërë goli minutë 92 goli i Aslanit. Pra Vllaznia ishte kampion dhe humbi kampionatin. Pra vitin tjetër ndeshjet fundit e ka pas me Dinamo. Vllaznia patjetër që ka është domthon nëse ka një skuadër që shpëton kampionatin. Këtë formulë është Vllaznia, se Vllaznia është në gjendje të marrë vëmendje, të prodhojë lajm, të marrë të mbushë stadiumin, pra i plotëson të gjitha ato komponentet e tjera. Kurse Egnatia i bëri punë te Skënderbeut. Shikoj Skënderbeun vend 4. Jemi çik shpejt akoma se do ta shohim. Shumë bukur futboll. Shikoj, orë edhe Teuta është atje, po s'është skuadër për aty Teuta. Tani kjo do të thotë që princa ke ndërmend. Okej, mosu ngut. Okej. Dhe fjalia e fundit që do ta thosh atë kjo pjesa e këtij Jeminit. E kësaj strukturës së re. Shiko, Greqia pati problem shumë madh me arbitrin. Ëh. Edhe vazhdon ta kë. U detyrua mori Howard Webb, e famshëm britanik. I vurim duaj rrogja 400.000 euro. Në vit. Dështuan prap. Në play-off ata patën mosbesim klubet kryesore, 6 klubet kryesore donin arbitër thuaj. U detyrua Greqia merrte arbitrat thuaj, po Webb ishte. Merrte tani më. Arriti puna deri aty. Sa kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis shkoi në UEFA dhe i kërkoi i ofrojmë UEFA-s njëkohësisht mbështetje dhe garanci, sepse dhe arbitrat e huaj i rrafën në aeroport Athinës arbitrat polak. Kanë qenë për ndeshjen Aris Ajax që kam qenë në stadium. Edhe i rrafën atje u detyrua doli kryeministri grek, shkoi atje, pra në Greqi u fut kryeministri vet. Ndërkohë në Greqi tani u lut një muaj pa tifoz fare, s'ka pasi. E kanë dëgjuar. Javën e kaluar futën. Javën e kaluar futën tifozët. Olimpiakos që skuadra më e titulluar luan pa tifoz atje. Pra, edhe pse ata morën një nga arbitrat më të mirë në kontinent. Edhe pse ata kryuan një skem dhe ftonin arbitrat më të mirë nga Europa. Prap kishin problem. Ku e kishin problemin? Ata kishin problemin te struktura drejtuese tek federata, sepse federata nuk arriti dot menaxhonte
ato klubet kërësore. Ne nuk e kemi, ne nuk e kemi këtë situatë. Tek ne, edhe nëse na vjen në italian, na vjen për krasim fare më tani sa ty. Në Greqi ka. Ne po flasim për futboll normal në Shqipëri, jo për futboll në Greqi. Klube me integritet, ka shumë se klubet tonë. Çfarë arrimi çikse me shkatrur se ka ardhur Putina nga Kosova. Dhe ajo që doja të mos harroj është fakti që mos harrojmë Egnati është vend parë, është si asnjëherë në histori. Ata janë aty pa zhurmë, pa bujë, kështu që... E gjojë ti atë që tha Gzimi në radio. E diti atë, që shkoj një zyrtar federatës për blem mistrë në Rogozhin. Edhe e dha i mistrin, dhe i tha, po nuk dhe hasht ti, tha, dhe haj kjo tjetrin. Si mu thaj, unë jam plekët, tha. Jo, tha. Do presësh, si do presim neta deri fund kampionatit. E gjove këtë, shumë fort. Realitetin për kafe. Realitetin. E vërë me visa të Rogozhin. Gjore vërë në radio, ke cili ndaloj se janë tre stacione. Edhe mund të mos ta ashfare, misri, ne di kujdes. Edhe mund të mos ta ashfare. Mos ta ashfare. Frontina, qa bëhet në i gjë? Të skuadrat shqiptare këke për zemër ti të futbolit? Me të fund drejten, kampionatin, më bjeme për cilë, jam kohën edhe në stadiumi ku më pa lojat. Edhe veç jura i djemve, shumë suksese, që jam kualifiku për herën e dytë dhe lojën me Italinë, Spanjën, edhe Kroacinë e kanë. A, dhe i këshovësh një ndeshje atje? E përtu ekipët, këne nuk i një hapë, vetëm për Evropian. Dhe i këshovësh një ndeshje atje? Nuk i dihet, ndoshta në anjonën. Kur ke familjar për shumë, se ju të Kosovës keni gjithmonë familjar në për Gjermani, Zvicër, ku ke? Po, Gjermani, Zvicër, kemi ma shumë. Atje kemi ma shumë. Tani janë liberalizuar dhe vizat, vizin dhe kolajet. Po, tash edhe... Pashaport Kosovare s'ke problema. Mo, jo shëqër, mu i me shku, me i pa edhe dojt. Nga një janari... Mos e ikë fare, se ka që po ikë i tani, këto gosët e muti. Jo, jo, këto dë rikë, ka jetë për tej futbollit. Ti si ndjekër futbollin? Ta nisi pyetjet fare Raul. Mirë. Kë ke qef nga këto skuadra tona që ndjek më shumë Partizani apo? Jo, jam me ekipin e Shiakut. Merzeni. Merzeni po. Wow. Po nga aty jam. Jo, prandaj është normal, alo, fare. Po nuk vjen mirë kur e shoh në atë vend ku është. Sepse jam bërë dhe investime. Ke shku stadium, ke shku ne, ke ndjek Shiakun. Stadium jo, sepse kam voleybollin që luaj vetë edhe. Po s'do as Shiakun. Atë luajnë Durrës gjithmonë. Po. Lynë Durrës e Rogozhin, si vjen Lynë Rogozhin. Me Durrësin aty aty, nuk është Lynë Rogozhin. Luajnë ku të ketë të dhënë. Jo, në Durrës luajnë Dinamo me Teutën. A pse këta luajnë Rogozhin? Luajnë Rogozhin. Ah, Rogozhin. Po mirë, 20 minuta e kanë. Si 20 minuta me dron. Okej, sa ai është për shpërbim që kanë. Po, ata pa rektarët. Liga. Ja ku e kemi. Urime një herë për urime këtë finale. Faktikisht, unë doja dija pak për kompeticionin. Është i ngjashëm me ligën unike? Po, sepse merren 4 ekipet Kosovës, 4 ekipet Shqipërisë. Merren, si më thënë, 4 ekipet më të mira kosovare, 4 ekipet më të mira shqiptare. Që në konkluzion të nxjerrim një nivel më të lartë. Dhe të shofim nivellet e të dyja shteteve, si më thënë. Sepse bashkë jemi, por... Qarë, ka kufit janë të ndarë, nga nga politike ka një ndarë që... Po. Edhe është mirë që përbëhet kjo gjë, sepse është viti tretë. Viti tretë... Ja, ja, këtë tifozët, ka një ndryshim volejbol? Po, sepse kur organizohet në Shqipëri, vinë tifozë nga Kosova për t'i parë ekipet e tyre. Kur organizohet në Kosovë, vinë tifozët tanë, shkojnë në Kosovë. Pra është shkriu kjo. Po. Në lojrat me dorë Kosovë. Por Goca fitoi Skënderbeu. Kosova ka shumë tifozlik. Ka shumë tifozlik. E ka edhe tradit, por basketbol, handball dhe volejboll, Kosova ka shumë tifozlik. Po, normal, ata kanë. Dhe ka pjesëmarrje në thonë çdo shumë më tepër se ne. Dhe ne e vuajmë këtë gjë. Po Partizani vazhdon ta servisi i Tomori presori. Po, presori. Më ka thënë që të ka pikasur vet. Si ku të ka parë presori na tregofon? Presori është viti ky ishte viti 2 që më kërkonte, sepse më kërkuar edhe vjet. Por këtë vit shkova, sepse vitin e kaluar luaj të poprap me ekipin e Shiakut, Erzenin, edhe mendoj që bëra shumë mirë që shkova, sepse po nxjerrim ekipin e Partizanit, po nxjerrim në mënyrë perfekte, sepse nuk kemi asnjë humbje deri tani në kampionat, edhe mund të kemi ngel pak kohë në fundin e kampionatit, sepse brenda 2 muajve mbyllet kampionati. Edhe besoj se do t'ja dalim. Ushtrim 365 kërcej ky. Kur kërcej ky vjen rrjeta. Ti ku di rrjeta? Bëj çik dorë ku di rrjeta? Ktu më them. Po çi? Ma veçi dorë na vjen ushtarit nga Kosova. Peja për shkak ka ekip mirë. Po, Peja është ekip i fortë, ekip që ka shumë sponsor, edhe sponsorët ndihmojnë shumë. Ndihmojnë shumë në afrimin e lojtarëve në ekip.
në afrimin e lojtarëve tuaj dhe me potencial, sepse nuk është sepse po merren shumë lojtar brazilian, si në Kosovë, si në Shqipëri. Po si është diferenca e pagesave Kosovë-Shqipëri? Sa janë tani për shkakun? Pak a shumë. Më shumë është sponsorizimi në Kosovë, sepse është rrogë me dy për shembull, rroga e një voleybollisti të mirë niveli ton këtu me Kosovës apo është më shumë? Është shumë më i ulët se sa në Kosovë. Sukene, po, pra mund tjetë 2-3 fish, 2-3 fish më shumë atje. Po, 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 2-3 fish. Sa merë një volibullis Shqipëri, sa merë një volibullis Shqipëri, paka shumë? Paka shumë, ose... Jo paka shumë, lojtari më i mirë, Shqiptarë mund të marë dikutat 800. Sa 800? 800.000 lek. 800.000 lek vjetra. Po lek mua mund të marr. Sa që ka rrogën Kosta. Sa që jep Kostës ti, ai sa që ka rrogën Kosta. Po levo strego rrogat tona ti, po si kam impakt. Besoj në Kosovë janë më të larta, sepse lojtari rezervë merr më shumë se një lojtar më i mirë Shqipëri këtu. Frontina mos e shif çunin për këtë që tha, po shihe për shpirtin, se po thash që u me vlerësimin. Ke çfarë më ka këtë sportit? Ti ke kaqë e shumë i gjatë. Si mund ti me gjithmen? Me goca kur tako goca, çfarë thon? Si bën ti me këtë rrogë që e ka që gjatë? Po shoti. Ja, se mos e ka sonë se është me vatu ke gjinë, të është me dashuri. Me vërtet e ka. Ta se du të nga sëmëjnë që këta. Do dalë jashtë, do luem në ekip të mirë dhe ja. Ja, tani e mira është që të shpërthej këtu 20 vjetë sa është këtu, edhe po pati që ka erë ndërkomtare, për interesin tënë personal, për shumë mirë. Pëse s'vjen Kosovë? Kosovë? Kosovë nuk vjen sa për iftese frontina. Që është ma e lartë. Një të rria të jo, sepse tani për momentin nuk po mendoj që të marë pak më të lartë. Mendoj që të stërvitem dhe... Na, okej. Raul Klub, Raul. Kjo është përgjë e saj. Ne përmendim se media do të çmime rroga gjëra, po, po. Rizikzimi vlen pak rroga, le të vi me punë me djers, po. Kontrata duhet. Pasioni mi bilon miliona. Ma lidhje me këtë me punë e pagesave? Lutem. Dëgjoj tani se që ti jemi të hapur në këtë. Sportet me dorë, voleybolli, basketbolli, po edhe gjithë sportet e tjera në Shqipëri ka shumë vite që janë në nivel amatorial. Pra në aspekt, po ta çmuar basketbollistët apo voleybollistët ata që njohim neve, ka punonin para ditë dhe se viteshin pas ditë. Nuk e di, mban mend disa çmuar që punonin në raportet ditë që ishin kampion Shqipërie. Po e di, e di, e di. Ky është niveli i zhvillimit të këtyre sporteve. Atëherë nuk kanë qenë profesionistë dhe nuk vazhdojnë të jenë profesionistë, sepse nuk mund të jesh profesionist me nuk mund të mbash familjen. Ai djali mbas është i pamartuar dhe nuk ka familje, po me 20 vjeç me një rrogë, është nuk e mban dot familjen. Atëherë është bërë një diskutim i tillë për tenisin, nuk e di e ka dëgjuar Gzim, dhe doli Djokovic. Dhe tha, mos shifni tha ata 30 të parë, tha 100 të parë, siguroj po, anën ekonomike. Dhe jo, në tenis tha. Të gjithë të tjerë tha, nuk arrin dot të shtyn muajin, tha. Dhe foli për pagesat jo ca për një shpërndarje jo të keqe. Po sa gjeneron tenisi tha si sport? Pra për një shpërndarje, shumë të keqe të kësaj gjë. 1% e njerëzve marrin gjithë legët, pjesa tjetër në të vërgjë marrin. E njëjta gjë është në Hollywood me aktorët. Thuhet që do të thonë janë rreth 100 aktorë që marrin deri te 5 milionë dollarësh për kontratat e filmit, ka edhe më tepër, po janë ata të parët. Të tjerët flenë për makina për të marrë role dytësore. Pra neve në këtë rast, rasti i djalit voleybollistit është për par sakrifica anës e atyre që bëjnë sakrifica në sport. Qartë. Dhe kështu është dhe një pjesë e futbollit. Mos shiko disa lojtarë në ekip që kanë rroga të larta dhe kanë rroga vërtet të mira. Nëse futbolli është më kaluar. Janë një pjesë e madhe. Në kompetencë është më kaluar. Redi. Dëgjoj. Është më kaluar futbolli. Manush. Prodhon. Dëgjoj. Ka 20 vjet që jetojmë me futboll. Mos je shumë i sigurt. Nga vit i vit ka gjithmonë diçka. Mos je shumë i sigurt. Asnjëherë s'kon minus. Manush. Ne mos do të kasim pse voleybolli i lë kaq të varfër voleybollistët. Nuk pëlqen që ti bëjmë reklam, ai do të marrë atë që jep. Nëse del kampion do dalin në Evropë. Tani çfar projektesh kemi ne për në Evropë me ekipin? A do të konkurrojmë me evropianët? Po patjetër. A mund shkojmë në këto nivele ne me këto pagesa, me këto trajtime, me këto gjëra? A shkojmë dot? Ne nuk po shkojmë dot ke voleybolli po ishim anë. Ne po themi çka ke modeli jo, Kosovës për sponsorizime e përmendim vetë Raulin. Ne kemi një pyetje tjetër. Ka vi mirë Kosovë pastaj 2024-n. Në 2024-n mund të marrë voleybollisti 5000 lekë. Këtë shikoj. Ne nuk dia çojm sakrificat aty. Ne do të çojm që ne kemi borxh aty. Gjithë shoqëria ka borxh aty. Patjetër. Jo se ai po bën heroizëm. Manush, në voleybol. Si kemi kota mbi pjesë. Po. Në voleybol. Ne kemi patur skuadra që shkonin në finale, final four. Këtë që doan të sajojm tek futboll. Pra, ty të ka shku Dinamo voleybol femra, ka shku Dinamo voleybol për meshkuj. Imagjinon dot sot
këta jo të shkojnë atje se harrohet ti në ato nivele, ata vërtet ishin kaq të gjatë sa këy, po kërcenin shumë. Ne sot kemi voleybollist gjatë, po kemi një problemin tjetër. Që shkojnë do të mos nevjen. Pra, ai është 35 këta. Ne nuk ecim në rrugë të pashkelura, kanë shkelur ca përpara dhe kanë shkuar në finale të Kupës Kampionëve. Se kemi kohë lule. Pjesë 2 do merren. Bici këtu ishte Erblira Bici, këtë te kjo studio e Jori dhe tani luan në Itali me Romën. Kështu që ai djali e ka tani një gol. Kjo studio se fat pra me vetë. Po, është një gjë për Erblirën. Voleybollisti i Lutë Ukrainë. Ndoshta thosha një gjë për Erblirën. Era Bicin. Është diçka një fjali për Bicin. Era Bicin. Po, është një lojtare që është mund të themi që tani për tani është nga katërt më të mirë në kampionatin. 52 italianist, po, më besoj se gjithve na bën po na bën krenar, sepse është një nga të vetmet që po luan titullare, edhe po del një nga pikëshënuesët më të mirë në Itali. Bravo. Pa i voleybollistë që luan në Ukrainë. Si? S'kemi kohë ta mbyllim pjesën këtu. Tani gjë bëj gjë kështu. Deri vjet par vjet që fitoi edhe kupën në Ukrainë. Anton Çafarena. Po, Çafarena, po. Çafarena tani është duke të është me, po, është në Al-Nassr. E mbyllim për momentin se ka pafund. E kur erdhi këtu, dishi tha ore Gabriela, sa ka ndrur studion këtu, erdhi këtu do të ishte këtu. Po prandaj jam për maskimin. Alesia ka marrë një dhuratë spektakolare. Katrore kështu ç'ash? Ti që di të gjitha, ç'ash? Kaq e madhe kështu, ç'ash? I zo katrore. Po mund të ketë në unos brenda po thënë. O zotri, është Trevo Fezo, celulari i fundit e kanë kutin poshtë. Dhe fshi si e ka marrë. S'kam pa. Ata kanë bërë disa oferta për dhe un më njëherë. Për çfarë janë bërë ofertat? Për 7-8 Mars, e normal. Kjo s'ka lidhje me 7-8 me 8, po me ofertën po. Me ofertën patjetër që po, me çdo ofertë të mundshme. Kështu që më njëherë shkova tek Trevo Fezo sepse aty ka cilësi dhe garanti dhe çdo gjë tjetër, kështu që bëni zgjedhjen aty. Kjo që ju presim pjesën e dytë, ta xhojë këtu. Ju presim. Se ta xhoj këtë fjalë. Ju presim pjesën e dytë. Pjesën e dytë. Ure, bozikosa dhe ti sarxhoni fjalë. Ja ku takojmë pjesën e dytë dashurmiq, dhe në kuadër të ofertave. Në kuadër të ofertave me kredin konsumatore nga Autobë Bank Albania i bën të gjitha realitet, Manush. Financim deri në 2 milion lek dhe të menjëhershëm, kështu që thuaj çfarë duhet më shumë se kaq. Autobëja na nderon të gjithëve, tani pranverën me lezet, edhe nuk kam se vras mendjen fare se çfarë duhet të bëjmë më përpara. Çka vlen më shumë? Është e shpejtë dhe e thjeshtë, biles ke interesa fikse për 3 vjet dhe nuk lodhesh fare as me dokumenta dhe me asgjë tjetër. Shfrytëzoje kohën për kënaqësitë e tua dhe për të tjerat kemi Auto Bank Albania, ti ke lindur për gjëra të mëdha. Por më të lehtë çikto. Këtë për kënaqësitë tuaj kam vënë atave kështu kjo. Për ne këtë çikto reklamë, shfrytëzoje kohën për kënaqësitë tua. Shfrytëzoje. Dhe çka kemi tani pjesën e dytë? Tani kemi varre. Me Lorenzi. Vari ndërkombëtar. Shohim fillimisht një kronik. Atë tani si çikim Real Madridit, Totano, çfarë ishte kjo në çfarë ishte kjo në Madrid? Vetëm një fjalë. Vari, çfarë po thotë? Shikom. Një fjalë thua se kemi kronikën, a? Me sa duket duhet i ndodhe Real Madridit që të kthejë gjithë vëmendje. Unë atë ditë në fakt po prisja me kërshëri edhe reagimin e medias për punën e Vinicius. Si u pritë me staja dhe ishte në presion gjithë ndeshjen dhe ai shkëlqeu në fakt. Por ja mori vëmendjen, ja mori vëmendjen në fund Manzano. Nuk e di çfarë pati ai arbitri, nuk e shpjegoi dot, se nuk qe vetëm gabimi që bëri në fund. Ai bëri gabim vetëm pas kronikës. Bëri gabim vetëm 11 metra. Vetëm ai s'është gabim. Jamin. Në fakt sapo vin polemikat në Evropë dhe po shtohen jashtë mase me këtë pjesën edhe të varit, sepse tani duket sikur gjithë opinioni ka krijuar një garanci shumë të madhe te vari, por që nuk po rezulton e tillë. Me që po e marrim rastin e ndeshjes. Tani dëgjoj Bilbilin me vëmendje të tillë. Unë kam parë ndeshjen e kaq. Edhe duhet të kemi parasysh diçka. Ai faktikisht i ka rënë para se para se të krosohet. Tani në këtë rast jo para se të krosohet. Para se të godis Biligam, topi ishte në ajër, është krosuar. Ja, ja, këtu, shikoj, këtu, ja, këtu, ja, ja, këtu. Para sa i ta niste krosi, jo, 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 jo. Po ja është në kove primë. Ashtë në ajer topi. Atër edhe një... Ashtë në ajer. E, në dëshërmo beti po që në ajer. Të ta shpjegoj, teknikisht pas taj... Ju me bëjt gati. Kisi tifos mund të kundështë. Arbitri ka dhe 7 minuta shtes. Dhe këtu jemi të 8:40 sekonda. Kështu që arbitri ka të drejt përveç rastit të penaltis, po u dha penalti nuk mund të ndërpres lojë. Në çdo moment tjetër, e ndërpret lojën dhe nuk ka asnjë gabim. Nga ana vizuale, po t'ishte treguar pak më i zgjuar që nuk u tregua në këtë ndeshje, sa futet kornja që dhe doli topi pa aty pa bie Bilbili dhe nuk ka të tilla polemika. E majtë, kjo... Muse, a i s'do nise për ta lullu golin, se ditë që doli. Edhe njërë, që të mos futesh në të tilla, se një kros në zonë, mund të krijoj penalti,
a mund të u bë goli. Arbitri duhet të ishte treguar pak më i zgjuar, por që nuk ka asnjë gabim për mendimin tim teknikisht. Në qoftë se do t'i futemi për të analizuar gabimet që ka bërë gjatë ndeshjes, është një histori tjetër me këtë arbitër. Para se të caktoj, Reali para dy ditëve ka bërë një notë proteste shumë fort për këtë arbitër. Në Spanjë nuk para se të caktoj. Sepse para dy viteve po i njëjti arbitër në ndeshjen Valencia Real ka dhënë 3 penalti për Valencian, nga të cilat dy kanë qenë të tetë diskutueshme. A paske historika tjetër? Patjetër, dhe Reali ka kontestuar për të mos qenë ky arbitër, por duke qenë që në shtete evropiane nuk i pranojnë këto si të ne që e kthejmë arbitrin në darkë, sepse se ka pranuar. Ka liga në Spanjë. Ka vendos liga në Spanjë. Nuk i kthen. Do e vendos liga dhe mund të protestoj Reali sa do. Okej. Po mandosh, sepse ndaj mbyllën tani. Gabimet e këtij arbitri këtu kanë qenë sepse ka dhënë një penallti për Valencian, e cila nuk ishte. Po pastaj Hoqivari. E Hoqivari, do të thënë, ky duket sikur ka një lloj tendence, duket edhe gjatë ndeshjes. Po jo në jo tek ky rast që thon. Këtë ky rast që çai thon. Tan. Ndeshja kishte marrë vëmendje jashtëzakonisht madhe, por shkak të asaj që ndodhi vjet me Vinicius. Vinicius. Dhe gjithë vëmendja me ngjyrë që pati korrelacione në Valencia. Gjithë vëmendja është korrelacione raciste. Pra gjithë vëmendja ishte aty. Ndeshja u bë akoma më interesante sepse Valencia shkoi 2-0 që fillim. Po. Dhe Reali deri në këtë moment kishte psuar vetëm 16 gola, ka rekordin historik të vetit. Mori 2 gola në pjesë parë. Dhe ky provokues i madh ishte prapë Vinicius ditë, ha, provokonte shumë atë. Jo, nuk provokoi fare. Dhe kthimi i ndeshjes, Vinicius është un kam parë vetëm në rastin e Figos kur është kthyer në Barcelonë që ta kanë trajtuar ashtu. Dhe Vinicius prapë përballoi presionin i shnoi 2 gola. Tani vim te problemi. Në sa fillon shtesa, arbitri jep një penallti dhe nuk ishte në pozicion të keq, ishte në pozicion të mirë. Në verifikimin e asaj penalltie u konsumuan 2 minuta e 8 sekonda. Në ku arbitri ka dhënë 7 minuta shtesë. Po. Goli nuk është shënuar mbas minutës 9. A duhet të rritë edhe duhet. Në rregull, nuk e ka konsumuar kohën. Këtë po ka drejtë tani. Kjo është një shtesë mbi shtesën. O jemi. Atëherë shtesa mbi shtesë. Jo, jo, jo. Gjithmonë në dorë të arbitrit. Kam ndjekur shtesa mbi shtesë. Kam ndjekur. Po pse është llogaritë të dyshëm ti brenda ke shtatë? 1 minutë. Kam ndjekur prapa te shtata para të dyshin është shtata. Te shtata nga 2 minuta. Pra nga 7 minuta 2 i mori vari. Dhe ajo automatikisht dhe këto janë përgjigjet që i kanë dhënë arbitrat më të njohur në Evropë, kishin ja punë. E di çfarë thoshin. Dhe në fund duhet dali arbitri i katërt për shtesën e dytë do të ishte një herë kartelë. Jo, jo. Çfarë thoshin dje? Jo, ja komunikon kryesori. Ja komunikon kryesori. Dhe tjetra, çfarë ndodh? Arbitri ja u ka komunikuar lojtarëve të Realit që do lejoj vetëm kornën dhe do t'i bëj bilin. Por arbitri bëri gabim në momentin që topi hyn në zonë. Dhe portieri e nxjerr jashtë zone, arbitri duhet ta ndërprisë. Ai lejoj dhe kur ka krosuar, është krosuar topi dhe topi ka qenë në rënien pikjat, në rënien se është e fotografuar. Me saksi më të madhe, ai mbasi se ka menduar që Bellingham do të bëj gol. Por sa skapset mendoi para ta fare, ai çfarë bën? Skapset mendoi këtë gabim. Dhe mbasi bibi bilit, i jep Bellingham kartonin e kuq. Tani çik tifozi i Realit. Po pra po me tifozin. Me ftohtësi. Ajo emocioni, pa emocione ai ka ne. Pa emocione, siçi që unë ishte duke parë ndeshjen, ajo që thuat ishte vërtet. Po kishte ndonjë shumë Liverpoolin s'do ishte bër golin Nunes. Se ai kishte provokoi shumë. Unë e pash që provokoi dhe e çoi se nuk lejohet ajo. Nuk mundet ti ta provokosh publikun. Publiku mund të ai shkodë çdo herë aty, thoshte dy radhë gjumë. Publiku mund të të provokoj. Nuk është gjest i mirë ai provokimi që i bëri aty. Ai besi prisni gjushin me banane prapë, si priste. Prandaj është për atë punë atje, prandaj luan ekipin më të madh të botë. Tani lutem. Prandaj luan ekipi më të madh në botë, dhe një nga lojtarët më të mirë në botë, për të qenë edhe ekspozuar dhe për të përballuar këtë presion. Problemi është te goli që bëri në fund Real Madrid, arbitri ktheu shpinën që u krosoi ai dhe i ra Birbili që u dëgjua Birbili që atje. Dhe mua s'u duk fare skandal atje, por çfarë problemi lind këtu? Tu problemi është që nuk duhet lënë arbitri interpretimi i përfundimit të ndeshjes. Atëherë duhet të thënë, shtesa 5 minuta. Pa. Dhe nuk ka shtesë mbi shtesë. Shtesa 5 minuta dhe ajo luhet aq. Jo, se mund të ndalojë shtesa... loja redi në minutë. Atëherë, në qoftë dalon 3 minuta. Në qoftë le të ndalohet loja Lenci. Do bëhet çfarë sepse po dole jashtë ndonjë në vlerësimin e arbitrit, pra që ta mbylli ai kur të dojë sipas vlerësimit të tij. Shiko. Po dëgjoj më tani se kur të dojë, se tani ti thua. Në qoftë vetëm rasti.
Dakord, dakord. Do të minuta shtes, goli ku më shënon. Leci, ndeshja duhet të ndërpritet për mendimin tim që të shmanget gjithë ato. Po mirë, pra ti jep 7 minuta me një buri të madhe në stadium. Shiko, kjo siç është në disa sporte të tjera. Është zgjidhur kjo. Pra, mbaroi në basketbol dhe ke paqë bie sirena basketbol. Po ja, ti skaloj të humbur në basketbol. Pra, nëse nuk është topi. Nëse nuk ka penallti. Ka një zgjidhje qartë. Nëse nuk ka penallti. Është çan rregullore. Topi dhe pa futur, ore është duke shkuar në port. Ati e ra sirena lart, sepse po ja le arbitrin në dorë, do ndodhi kjo që ndodhi aty. Por po çase ai. Ore, ore, ore. Duke arbitrit ndërkohë. Jo, shikoj. Po le të hyj, ore, di më fal. Po le të hyj pra. Se më fal. Ky rast, arbitri Seredi thotë lësh, arbitri ti ja lë shumë gjëra në dorë për të shtuar dhe këtë, mos. Po kjo është shumë sensitive, Leci, është shumë sensitive ke njerëz. 7 minuta shtesë, se është thjesht kjo më për publikun po thotë. Nuk ka nevojë të ngrihet tabela prap 7 plus 2 apo plus 3. Se sa ndaluar arbitri thjesht bën një shenjë. Ti thotë shton 2 dhe është thjesht ta dim në shtëpi e këtë shenjën e bën. Dy shenjë, nuk ka kanë, nuk e ka bërë. Këtë e bën arbitra shpesh. Po se ka bërë, nuk e bën më mbar. Ata e bajnë në vlerësimin e vet e ndërpret kur doje. Po kjo ka një çik abuzim, ka pres probleme. Ka pres probleme. Zim, dëgjon do të thoya gjë manush. Ha, se nuk e dija që tani është me Realin, po do të thoya që a do bëhej kaq botërore se gjithë studiot e botës po erën me këtë rast. Sigurisht i kishte ndodhur Chelsea ora Realit, kjo histori, Chelsea. Se të lidhë një gol kështu. Ta i të podi u është pu nga Paris Saint-Germain, pu nga Bayern, pu nga City, pu nga Real, tu në dhe themerët e futbolit. Po kjo, ja pra kjo është liga. Në Spanjë problemi për të vendit, drejtësi në kërkojmë këtë mdhejnë. Tani, tani thot që është e pa drejt ajo, po shqyqyrë me që ju bë, i shalla është e pa drejt, shqyqyrë që ju bë Reali, sepse, me thonë drejten, ajo ndeshe mua nuk përqelë dhe një aspekt tjetër, unë thasë e ka të lenë. Ajo i ka përzeu limitet e kampionatit spanjoll, ajo bën më fort. Po, shumë dhe kur thiu këmbën ai, i thashun, ja faturën e pagoj ky shkreti po, për gjithë atë që u leju atje. Që përplaseshin ai që ka mësuar se jashtë fizikisht që vjen limiti. Ata ata ka përzuar atë nivelin spanjoll. Disa ditë u shifja edhe Vinicius. Kela nga i pata kisha në luftë. Neshën si u shifja në dorë. Kur nxori gjuhën. Shikoj vi pra aty. Vinicius duhet ditë me karton dy të verdh. Me dy të verdh. Me dy të verdh. E ka falur. Dhe gjithë tjetër tek ajo. Reagimi pastaj i Realit i klubit nuk është bërë më shumë për golin. Është bërë për kartonin e kuq që është Bellingham. Në raportin e ndeshjes, arbitri e ka shënuar dhe ka thënë Bellingham nuk ka shar, nuk e ka ofenduar. S'ka ofenduar. Thjesht ka folur me zot lart. Se i tha, "Jore tha, ai që thën fucking me gjë më." Jo, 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 jo. Po më pa shumë të. Është marr nuk ka shar ose s'po për golin, për golin, për golin, për arbitrin. Për golin, je o tani mos bëj interpretim të tillë. Po e ke shpërthimin e transmetimit të spanjollës sot në gjithë ditën. Edi më pa, pra, për golin e kishte pra. E kishte golin, por arbitri them, por ama, ti ja jap një përgjigje tani. Në qoftë arbitri shkruan që nuk ka ofenduar, ai kanë autogol, nuk u dia karton. Ju më futni në katërlar, po më çau. Por ama, ai kartoni kuq. Por nuk çau arbitrin. Ai kartoni kuq, aty mund të ndryhynte vari dhe pa mbaruar gjithë ndeshja, ata të vazhdonin të shkojnë atje. Ata mund të diskutonin dhe mund të ikë kartoni që sepse dhe form me komisione të ndryshme, me rekurset që bëjnë ata mund të bëjnë këtë gjë që ndonjë arbitër. Dini gavi me Almerin, ka keni se ndodh kokën apo për taliponin. Ky arbitër. Ai tani se ndodh që ky. Ky arbitër. Do ta shikoj çfarë dënimi ka për të marrë. Nuk është që ka. Jo, ai tu do. Se është me stë me FIFA-s. E mba mend atë italianin që arbitroi dha tre të kuqe Lazios? Po, një dënuar. Karrierën kryq, ikuaj. Po ai çka është sikur çfarë thotë? Për Davidit, po ai i dha tre të kuqe Lazios. Pra jam ne kalu. Se ishin gabime ato. Po jo, jo vetëm që dolën gabime, po po them, është brenda vitit të shera Davidi si se po ora se do të jetë Lazios. Ja do të po pashon tre. Është pezullu arbitri. Tre janë. Që si çuna? Është pezullu. Ishin gabime më vonë. Ishin gabime, është pezullu. Menaxhimi gabime. Tifozët jo, shumë gjermanë që presin Bayer, Lazio, nesër mbrëmë, gati kemi. Desha, vetëm, më pajtuna plësisht me gëzimin që tha, po t'i kishtë ndonë ndo një klubi Spadre tjetër, bom. Klubi tjetër s'kishtë kaq polemika, edhe nga tifozët nuk ishte kaq polemika, mirë po, mendoj që kjo i konvenon pak Real Madridit, sepse me arbitrat Reali gjithmonë ka pak lidhë shmëri, ose ka polemika që Reali ku e di i blenë arbitra, po, dhe si ndodhi kjo... Pa djesa ti kishë bërë Barcelona dhe arbitras. Qo dire ke barë? Qo dire ke barë? Si ndodhi kjo... Po e ke parë, skandalin dhe sa njërë që... Barcelona i kishë bërë pjesë arbitras, si kishë Reali. Vetëm një shkurt tani. Është problem, po ju po çan, ani skandal akoma. Ah, skandal. Si ndodhi kjo? Si ndodhi kjo? Dulën tifozat Real dhe ja, kjo është dëshmia që Real Madridi nuk ka lidhshmëri me arbitrat. Tjetra,
Bayer Leverkusen. Bayer Lazio. Bayer Lazio. Bayer Lazio. Më intereson shumë sepse një zero për Lazio, Bayern i ditë jo të mirë. Unë nuk e shoh Bayern. Unë nuk e shoh Bayernin në një pozitë favorshme sepse ka disa probleme në strukturat e veta me trajnerin që faktikisht ndërprerën kontratën e shkarkuan. Tash i flitet në mediat gjermane që po nëse s'ka sukses me këtë ndeshje do shkarkohet direkt. Ka shumë polemika edhe nga jashtëme që kush do jetë trajneri i ri. Domethënë ka zhurmë brenda ekipit dhe nuk mendoj që i bën mirë ajo. Po si shef e kalon Barne? 4-0. Nuk e di. 4-0 këto Bayern. Nuk e di, Bayerni. Ai ai është vetëm gjermanë, nuk është racional. Nuk e di se Bayerni s'ka hasur vite me një krizë të tillë që e kanë tani. Edhe këtë krizë e quan. Domethënë edhe vjet që u bë kampion u bë me fat kampion, domethënë ka krizë. Unë italian tifoz i Lazios, por kjo Lazio që si vjet. Do që të jetë Bayerni. Po ndodhi e kundërta, pastaj nuk e di ai Sarri do t'i bëjë një monument. Odina Gashi, triblohet kollaj Hysaj. Mbrojtësi joni kontares Luke Lazio triblohet kollaj nga lojtarët e Bayernit. Po apo jo? Jo. Okay. Edhe po duket. Ti çfarë? Ne çka shoj? Ja, Gabri, ajo sa si mendon ti? Është nga ata që triplojt kollaj? I çik. Çfarë thotë më? Beshaka, po nesër un jam me Bayern, kështu që do të triplojt nesër. Po shoh Bayern. Atëre, ne që jemi të gjithë me Bayern këtu dhe Alesi është me Lazio. Jo, të gjithë duhet të dini që Majute ta lehtëson jetën, kështu që duke shkarkuar aplikacionin Majute mund të marrësh kredi në çast. Gjithashtu të bësh pagesa të shpejta me kod QR edhe të blesh me këse tek të gjithë partnerët tanë jute në të gjithë Shqipërinë, kështu që mos harroni Majute ta lehtëson jetën. Lutem. Te Bayern Lazio. Kur ti krahasojmë dy ekipet nga lojtarë që kanë patjetër që Bayerni del në favor. Mirë po, Lazio mund ta shfrytëzojë këtë pikë në dop që ka Bayerni sepse ka zhurmë brenda, ka paknësi tek lojtarët, paknësi përkundrej trajnerit. Trajneri domethënë ka dhënë dhe deklarata këtë javë kundër klubit, domethënë nuk ka dalë me një deklaratë që nuk besoj që vetëm unë jam problemi. Dhe Lazio ka një trajner në fund të kësaj pjesë dytë. Costa. Thuaj Gabriele sa të thënë sipër ke zyrat. Çfarë s'ia thuan sy gocës? Çfarë thash ke zyrën? Po që i kam gjetë një çung nga mamore si t'ia prezanton. Po, ma tha që po mirë është sa herë bën tash e themë në zyrë net, do t'i themi. Tash e themi quhet kjo? Mos vallë u trondite nga Frotina? Mos u trondite nga Mikesha jon nga. Unë desha me tregu që mos i premtosh shumë Gabrieles, se e kam gjetë. Ja kam gjetë vendin mamurras. Se ti ngjere të umunu me i prezentu quna. Jo, ma jo, e ka e diveta jo, në shmeni. Pjesë e tretë këtu, me super video të kosës. Këndroni dhe qikvene. Pjesë e tretë kërkoj një mirë kuptim e kostën. Në fakt, mirë kuptimin të kërkojnë Gabriela dhe Lesja. Je gati të lëqosh të rren? Qa mirë kuptimi? Ju jeni shefat, po ku e di unë që kemë mërti? Jo, në fakt, do t'i lëm pending videot e Kosës për javën tjetër, sepse do t'i dedikojmë kësaj hapësire Lazio Milan për shkak të asaj që prodhe polemika e që. Shumë në Itali. Presidenti Lotito ka shkuar deri aty sa thot që kjo puna me arbitrat nuk do zgjidhet më nga komisionet të yre, do t'i qojmë për ndjekje nga komisionet të pavarura komplet, që të meren masat tjera se... Kishe të drejt presidenti atë dite? Për mendimin tim po, sepse kjo është rasti parë, unë mendoj që ka gabuar, unë mendoj që kjo është penalti për Lazion, se po të shikosh lëvizjen e portierit me një, shikosh se si devion për ta penguar lojtarin sulmues, dhe nuk e ka... E dhe pa e pas topi në zotrim, pëse me thonë? Pa tjetër, sepse a i e bend lëvizjen që lojtari sulmues i la mos shkoj të topi. Shifeni. Atëre, Gabriela dhe Frotina thonë, është penaltia po jo, vendosim paqen e madhe. Qikon lëvizjen, me një mund të mbyllet aty. Gabri, Frotina, shpejt. është penalti, Gabri? Ure, me një se... Kjo ndërrija këtu? A i s'po shef faras. Për topin? A i me janë po shef andej. Po pra, po pra. A i me janë po shef nga tjetër. Se shkon e pengon, shkon. E dhe një me janë gre supin për të penguar. Për të penguar lëtarë. Së duket? A i nuk e shikon topin. Me regulloren, aty ka një gjithë që topi është jashtë zonën, fakt më është lojtarën për të zonën, s'ka rëndësi. Falli është, do më të një ka rënë aty. Po që kjo është rasti parë që Lazio kërkon penaltin. Pastaj, po të kalojmë... Si dhimin e kartonit kujtë, se ka interes. Po të kalojmë... Okej, se kjo ka një interpretim, por këtu mendoj që arbitri nuk ka gabuar këtu, është si të reali. Atere, dëmtohet lojtari Lazios, që normalisht këtu mund të andaloj dhe arbitri, sepse
sepse është dëmtuar në fytyrë, por nuk është ndonjë dëmtim i tillë. Po do të marrim për karton të kuq, nëse e fut në gjykim. Po jo, s'është kartoni kuq, është kartoni i dytë i verdhë. Është kartoni i dytë i verdhë. Nuk mund të ndryshojë dot. Por ajo që arbitri këtu ka zbatuar rregulloren e tij, nuk mundet lojtari ta ndaloj lojën sipas çefit vet që ka topin dhe thot ndalo. Jo, nxjerë jashtë topin dhe mbaroj. Po, lojtari do ta nxjerrte jashtë. Arbitri... Sidoqoftë priste një lloj mirëkuptimi nga kolegu, ëh. Dakor, sepse ata ka... nda, shiko, ai tha, shiko Edi, futbolli është lojë gabimesh, është lojë nervash, është ai ndori jashtë këtu punësi që ndori jashtë vetë. Lojtari Lacës ja kërkon që shikosh. Po pra, ka dëmtim, do të dalë jashtë. Duhet të shëgjonte me nxjerrin topin. Bravo, nuk e nuk ka nuk ka pse t'ia kërkosh miratimin lojtarit kundërshtar, kur e ke thjesht fare nxjerr topin jashtë aty ndalon loja. Këtu nuk ka gabuar arbitri këtu. Vazdojmë te kartoni i dytë i kuq për Marusic që ka marrë karton të direkt kuq, nuk e ka marrë për faullin, por e ka marrë sepse e ka ofenduar arbitrin. Nuk është këtu për faullin, por i është kthyer dhe e ka ofenduar. Po atë ishte faull. Jo, faull është, po s'është karton. Ky gjezi arbitri këtu karton, që e ka shar. Që kuq e drejtë kjo? Po e kuq sepse e ka shar. Po qëse ka shar. Është italisht edhe duket edhe goja fjalë që kanë gjetur. Po po. Kurse kartoni i tretë pastaj për mua është eksagjeruar dhe në rrjedhën e lojës arbitri duhet ta kishte menaxhuar më mirë sepse i kanë gjerë dy kartona të kuq. Këtu edhe pse ka një shtytje që ka xhas gestu, ka reagim. Ka qenë vetë dy aty letë. Jo, jo, i ka dhënë të kuq direkt. Kurse ka marrë vetë çdo gjë vitin, ka marrë punë se çka marr. Ajo vjen si shkak pasoj, por për mua nga ana e menaxhimit të lojës duhet i kishte dhënë maksimumi karton të verdh, të dyve nga një karton të verdh. Manush, tani ky arbitri ka qenë pezulluar këtë sezon, një muaj. Po tani mbasaj ndeshje është pezulluar për herë dytë, nuk ka bërë varki. Ky e ka mbyllur karrierën. Me këtë pavarësisht ç'a thon, ishte si ishte ç'a themi ne këtu, vetë Komisioni Italian dhe arbitrimi e kanë pezulluar për një muaj, dhe ai do ta fitojë nga kategoritë e ulta. Ti nuk e manush. Ç'a po ndodh në Itali me arbitrat dhe ne do marrim italian. Trokulloj punë. Po pa, pikërisht ashtu po. Ti shtete. Dgjoj, ka ndodhur gjë kushtrim. Jo, këtu do të bashkohemi me Manush, ka drejtëzimin, do të bashkohemi me kushtrimin. Kostën te rruga shpresës, se kemi shpresë. Real Madrid Leipzig është, dëgjoj për gjithë ju kuriozët. Real Madrid Leipzig, ky është arbitri. Kushtrim si çan dolli këtë javë. Ky është arbitri. Ky është arbitri. Shkojnë në bankë Jason Chicago. Guido. Gzim. Shkojnë në bankë të javë sepse duhet bëni sa ndryme sisteme se çka kanë bërë, do të thamë, jep një fjalë kyçe. Unë i thash Andres Iniesta. Ai çuni bankën sa ke ngel shumë brapa tha. Ka emër tjetër tha që s'do harrohet të kur. Edhe më tha emrin e këtij lojtari gjerman Fritz që si e ka këtë Wirtz, Fritz. Florian Wirtz. Wirtz. Që është tek Leverkusen. Leverkusen. U se njifsh aq mirë. Është pash videot e atit Mikuzarin. Po është. Ç'ishte më tregoj? Është vjen nga shpresat e Leverkusenit, është në Shqipëri e quajnë track artist. U po ç'ishte? Po është një ndër talentat më të mëdhej gjerman, 20 vjeçar, vlera e tij ka hyrë në 105 milion duket. Dhe është një ndër talentat më shpresëlënës. Asnjëna do të na vitë për Kris futbolli gjerman. Është rol kyç në Leverkusen. Ka një shqiptar me talent Brian Gruda që është shqiptar Gruda nga Shkodra që luan ku? Fumrin në Gjermani. Tek kush? Tek skuadra. Tek Mainz. Super. Ka bëjë gjëra të veçme? Talent, futu dhe shikoj. Të po se sill ti këto? Po ai luan me Gjermanisë, është me 21 vjeç. Ka bëjë tani. Bot që është shqiptar, nuk ka edhe ne gëzojmë edhe kur kanë karrierë të tjera. Se Xhaka çfarë thotë vllaznisë, çfarë është Gruda? Po. Babai i tij ka qenë futbollist i vllaznisë. Ai edhe pse ky është me pasaport gjermane. Po babai vet ka qenë s'ka rëndsi futbollist i vllaznisë. Edhe Gruda që luante vllazni, po është janë do ta ketë kushrit para atë. Por ky mbahet si talent vërtet shumë i madh në Gjermani. Rrofçi sot kanë një këshill për Flotinën dhe një këshill për Gabrielen nga profesor Tan Hoxha. Mos më fut tek këto fusha. Po një këshill lexo këtë libër, bëj një gato tuaj. Shpejt. S'është bukur kjo? E di për YouTube. Ti bën reklam 3V Vezo dhe u thoj gocave lexoni një libër. Po libra lexojnë libër të 3V Vezo, si 3V Vezo, ti vetë kërkove. Ne aty lexojmë. Kështu që jevi këshill gocës. Jo, unë do të jep atë këshill. Ndiqen një djali në voleybol, ndeshje të voleybollit, edhe besoj që nuk do humbi kënga. Sa të të marrë finale madhe, jemi gjithë ke pallati sportit. Se ti borova, po. 17 mars. 17 mars, finale madhe, Tirana Partizani. Edhe mbas dite. Mbas dite, edhe ju presim atje, do jetë Gabriela, Alesia, Frontina,
kushtrim, hajde atë ditë të lutem. Edhe të nesër i proces, gëzimi, jemi. Atë ditë, por të gjelë mas ditë. Tano, do vizit Tano. Dhe gjithë fëmijë, pa tjetë. Gjithë pak shumë që jemi dojtë. Atë 8 bileta falas e fakirën. Po, po, po. Po, jo mos i marrë nga Dinamo në volejbolën, kemi skuadrë në volejbolën. 2 bileta, 2 bileta, po qenë 2 bliti. 2 bileta, po qenë më shtrejnë të diskutë. Tjetë dhe falas. Ishte gjithka, Kosta, falemderit. Mishtri, falemderit. Suksese, suksese. Falemderit gjithve, do të shihemi sërish të në arshme. Natë mirë.